Unë jam Irakli Pina, anëtar i kryesisë së Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Prej një kohe të gjatë, më tepër pas zgjedhjeve lokale të 2023-shit, kam pasur dilemën nëse duhet të vazhdoj të merrem me politikë ose jo. Nëse duhet të vijoj angazhimin tim ose jo. Hera herës si çdokush këtu jam lodhur, jam mërzitur, madje edhe i pata premtuar vetes të bëj një hap pas. Por së fundmi e kam shkelur këtë premtim timin, sepse kam filluar të logjikoj ndryshe. Kam filluar të kuptoj se aksioma e heshtjes si pohim mua nuk më përfaqëson, e për këtë shkak kam zgjedhur të flas për të qenë përballë qeverisë si çdo ditë timen, por edhe duke e parë në sy realitetin e të flas brenda familjes time politike. Për të mos bërë të pakënaqurin në organizime paralele, as të indinjuarin se zëri ndryshe nuk dëgjohet. Angazhimi im politik është një mision shpirtëror që prevalon mbi ankesat dhe më fisnik se fjalët pas shpine. Ndaj zgjedh të flas këtu, bashkë me ju, bashkudhëtarët e mi të çdo dite. Do përpiqem të jem i sintetizuar, pa korniza, i drejtpërdrejtë për ato që sipas meje nuk funksionuan pas rithemelimit tonë. Bashkimi në diversitet jo si tezë, por si qasje dhe figurat politike të ardhura prej tij nuk u përqafuan nga demokratët e aq më pak nga qytetarët. Dështuam në zbatim. Edhe sot e gjykoj të gabuar imponimin kundrejt demokratëve të disa figurave të papëlqyera mes nesh. Madje e gjej krejt pa vend gradimin e tyre në pozita drejtuese brenda PD-s apo grupit parlamentar. Shkelmuam pa kumtim procesin që vetë e pompuam aq fort si shembull të demokracisë së brendshme, primare. Ju morëm hakun disa prej më të votuarve. Koncepti i demokratëve monark pas karriges, sidomos karriges opozitare, nuk i shkon PD si koncept. Çdokush ka një cikël politik. Të gjithë jemi të zëvendësueshëm dhe PD po riciklon, nuk po rigjeneron breza. Ndaj dhe frutet e saj i morëm në rezultatet zgjedhore. Më e rënda dhe e fundit e kësaj diagnoze ka të bëjë me sjelljen tonë politike pas 11 majit. Aty ku ne nuk guxuam të bëhemi bashkë, të ulemi, të analizojmë e të reformohemi seriozisht, ta shohim njëri tjetrin në sy dhe të ngrihemi mbi baza të shëndosha, të sinqerta, gjithëpërfshirëse. Dua të them në këtë shesh se ne nuk kemi nevojë për aleat fiktiv përkrah. Koalicioni jonë nuk mund të ndërtohet me veglën personale të Erion Veliajt që nga protesta studentore e vitit 2018, Arlind Qori. Koalicioni jonë nuk mund të ndërtohet me partitë e atij që për turpin dhe çmendurinë tonë përbashkët u bë avokat populli dhe para 11 majit ishte kundërshtari jonë i betuar. Koalicioni jonë s'ka pse të jetë dikush që ngroh karrigen në trotuar e as dikush që mbledh firmat në çadër për asgjë. Koalicioni jonë janë fillimisht të djathtët tradicional. Ata demokratët që prodhuan mbi 500.000 vota bio pa sigël, pa logo e pa vulë. Koalicioni jonë janë ata qytetarët e paangazhuar që ju referohemi si elektorat gri. Ama duhet të reformohemi ne për të trokitur në ata hambar votash. Koalicioni jonë janë ata që ndajnë të njëjtat bindje me ne, por ne nuk jemi politikisht të besueshëm për të na u bashkuar. Për këtë duhet punojmë e për këtë duhet synojmë. Koalicioni jonë janë profesionistët, bizneset, të rinjtë, ato forca politike tradicionalisht të djathta. Me ta kemi ndarë opozitën, me ta të ndajmë çdo hap tonin. Koalicioni jonë nuk ka nevojë për emra partish, ka nevojë për zemra qytetarësh. Unë gjykoj se qeveria Rama e ka përfunduar ciklin e saj politik. Skandalet e vjedhjet e tyre flasin më shumë se çdo fjalë e jona sot në shesh. Sytë dhe veshët qytetarët i kanë të hapur, ama po aq të hapur i kanë dhe ndaj alternativës tonë, drejt një hapi të madh që të gjithë neve duam. Për ta përmbyllur, me shumë respekt do t'ju drejtoj një thirrje personale juve, doktor. Mos i besoni produktit të importit, nga do të vinë ata. Është produkt i kalbur, do lulëzonte aty ku ishte nëse do ishte i mirë. Mos i besoni kapërcimeve politike të çdo lloji, mos i besoni kameleonëve. Besojini produktet made in Partia Demokratike. Besojini të rinjve dhe të rejave që e kanë lënë vitet më të bukura të tyre në sheshe protestash. Besojini vlerave dhe njerëzve të papërlyer, profesionistëve më të mirë të këtij vendi. Besojini një brezi të ri politikanësh, pa mëkate, me duar të pastra, zemra të bardha e shpirt të lirë. Besojini formimit të atyre mijëra të rinjve ekselent që kanë Partinë Demokratike. Besojini gjeneratës së re. Bëhuni ju garanti i këtij procesi transformues dhe historia do ju jetë mirënjohëse. E së fundmi do ta mbyll vetëm me një fjali. Partia Demokratike është bashkimi i mijëra zemrave që se braktisën edhe kur u lënduan prej saj. Gjaku i atyre që nuk u larguan edhe kur u tradhtuan. Faleminderit. Përshëndetje, i nderuar doktor profesor Sali Berisha, i nderuar presidenti i Partisë Lirisë zoti Ilir Meta. Unë Endrit Dervishi e marr fjalën këtë foltore për të folur fjalë të thjeshta, të vërteta dhe për arsye se ne njerëzit e thjeshtë, pra populli i thjeshtë duhet të ketë vetë gishtin në plagë. Aty ku kemi interesin tonë dhe aty ku na dhemb. Fjala pikërisht në për jetën që njerëzit e thjeshtë po bëjmë sot në qeverisjen e korruptuar hajduta kriminale të Edi Ramës që po udhëheq sot Shqipërinë dhe shqiptarët. Kush janë hallet e shqiptarëve? Sot ekonomia është shumë dobët. Sot përballimi i jetesës që vjen nga kjo qeveri masakër, rilindja, faktet janë arsimi ka shkuar në nivel zero. Shëndetësia zero. Ndërsa për produktet e prodhimit që janë skandali i prodhimit serb i skaduar. Çdo gjë në këtë vend vjen në nivel zero nga kjo bandë që na udhëheq sot. Në nivel zero edhe invalidëve që nuk u jep pjesën e vet, shpërblim siç i jep patronazhistave të vet, ky qelbësirë i këtij vendit tonë. Ju faleminderit. Mirëmbrëma, jam Alfred Pllumi, një nga ju. Antikomunist, antisocialist, por mbi të gjitha kundër shoqërisë hapur. Kjo është më e rrezikshmja dhe pikërisht kjo përfaqëson këtë shtet të degraduar. Qeveria është në garmat e fundit. Uragani konservator do të shkatërrojë Ramën ashtu siç shkatërroi Ramaduron. Përveç kësaj, asgjë nuk e ndal Partinë Demokratike prej triumfit, sepse Partia Demokratike ka bërë historinë më të shkëlqyer në Shqipëri, futi Shqipërinë në NATO, ndërtoi infrastrukturën moderne, krijoi shtetin ligjor dhe funksional, bëri shqiptarët për herë të parë me prona, por edhe gabime ka pas, se kush punon edhe gabon. Ne sot duhet jemi të vendosur dhe të bashkohna të gjithë në shesh. Kush është opozitar i vërtetë, vjen në shesh, t'i lëmë gjërat e vogla. Për Shqipërinë duhet të kapërcejmë çdo gjë, të bashkohemi si dikur Gjergj Kastrioti kundër xhonturqve për të shkatërruar këtë regjim kriminal. Të dashur vëllezër dhe motra, e patë flakën e fundit që ia futën tregut. Për çfarë e bënë? Thjesht për narkotrafikantët për të pastruar parat e tyra me ndërtim. A ka më kriminale se çmimi për banesa sot në Shqipëri është më i nalti se kudo? E pse ndodh kjo në një vend që nuk prodhohet, nuk ka punë dhe nuk ka asgjë? Ndodh sepse ky është narkoshtet. Prandaj kam një lajm shprese, që një ajatollah po bie në Teheran dhe një ajatollah tjetër do bjerë në Tiranë. Fitore, fitore! Mirëmbrëma. I nderuar kryetar i Partisë Demokratike Doktor Sali Berisha, të nderuar demokratë, unë quhem Marlis Vuthaj, maturant në shkollën Petro Nini Luarasi. Jam këtu si i ri, si qytetar, si dikush që jeton çdo ditë realitetin e këtij vendi. Sepse për të kuptuar situatën në të cilën vendi jonë është fundosur, nuk nevojitet moshë as përvojë, por vetëm guxim për ta parë realitetin drejt e në sy. Demokratë dhe demokrate, shqiptarë të ndershëm. Sot Shqipëria nuk qeveriset, por mbahet peng nga një njeri që ka shndërruar pushtetin në propagandë dhe shtetin në pronë personale. Edi Rama premtoi rilindje, por solli shkatërrim. Premtoi shpresë, por detyroi rininë të ikë. Premtoi drejtësi, por ngriti një sistem që mbron pushtetin dhe godet kundërshtarët. Kurrë më parë Shqipëria nuk ka qenë kaq e varfër. Kurrë më parë njerëzit nuk janë ndjerë kaq të braktisur dhe kurrë më parë nuk ka qenë korrupsioni kaq arrogant. Edi Rama nuk dëgjon, nuk përgjigjet dhe nuk mban përgjegjësi. Ai flet, tallet dhe fshihet pas propagandës, ndërsa shqiptarët paguajnë çmimin çdo ditë. Ne i themi sot qartë mjaft! Mjaft me mashtrime, mjaft me tallje, mjaft me një pushtet që mendon se Shqipëria është plaçkë. Partia Demokratike është këtu për ta rrëzuar këtë arrogancë me votë dhe për t'i kthyer shtetin qytetarëve dhe për t'i dhënë fund një epoke dështimi. Koha e Edi Ramës ka mbaruar, ndryshimi po vjen. Dhe kam një thirrje për ato që brenda Partisë Demokratike ecin si gjarprit nën gur apo si qentë që kafshojnë të zotin e shtëpisë. Ndaloni dhe bashkohuni me ne sepse uragani jonë do ju marrë përpara. Rroftë Partia Demokratike, rroftë Shqipëria. Kam nderin që t'i jap fjalën të nderuarit doktor Sali Berishës. Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta ju. Demokrateve dhe demokratëve, qytetarëve dhe qytetareve të pamposhtur në këtë shesh, që përcillni nga kjo rrugë, nga ky shesh, ky bulevard, mesazhin e shpresës, mesazhin e fitores në të katër anët e Shqipërisë. Të dashur miq, viti 2026 do shkruhet me germa të arta në muret e kohës si viti i antidiktaturave, si viti në të cilin popujt e autokracive arritën t'i përmbysin njëra pas tjetrës ato. Prej dy javësh, rrugët e Teheranit dhe qyteteve të tjera të Iranit janë të mbushura me opozitarë të guximshëm trima, të cilët pavarësisht nga masakrat, breshëritë e ajetullahëve obskurantistë, ecin të sigurt drejt fitores. Asgjë s'mund të ndalë një popull të vendosur për të mbrojtur idealet e tij të lirisë. Asgjë s'mund të ndalë vrullin e tyre, guximin e tyre, hovin e tyre, pa triumfuar. Dhe ne këtu vijmë sepse kemi këtë besim, sepse besojmë në idealet tona të drejta dhe se besojmë se këto ideale do triumfojnë së shpejti. Ne kemi përballë sot regjimin më karikaturial, më të turpshëm, më të dekompozuar në Europë dhe në botë. Regjimin që kudo që ta prekish, rrjedh vjedhje, vjedhje dhe vetëm vjedhje të shqiptarëve. Regjimin të cilin i cili mbahet në këmbë me mashtrime, me propagandë, me trillime, regjimin që pret nga ne qytetarët t'i japim ndëshkimin që meriton. Miqtë e mi, Edi Rama ndërkohë që shqiptarët janë të vendosur t'i japin ndëshkimin e merituar, po ecën drejt grushtit shtetit, po ecën drejt bllokimit të sistemit të drejtësisë. Ai në një akt të papërgjegjshëm, sfidon dhe poshtëron shqiptarët çdo ditë, duke u nxjerrur maskën e tij, Lubi Ballukun, për t'u thënë atyre që ne as që pyesim për ju. Po ja ku do të themi ne këtu në emër tuaj. Edi Rama edhe ne në mënyrë absolute nuk do të pyesim për ju dhe do kesh fatin që meriton. Të dashur miq, opozita shqiptare ka vendosur të thërrasë një protestë me datën 24 janar, në të cilën t'i japi mesazhet e qarta përfundimtare Edi Ramës. Hiq dorë nga grushti i shtetit, prano ligjin dhe kushtetutën, Përndryshe, do të nxjerrim ne jashtë ligjit, jashtë kushtetutës. Ndaj dhe ftoj qytetarët shqiptarë, me 24, të gjithë në këtë shesh, për të treguar. Fuqinë e bashkimit të shqiptarëve, fuqinë e guximit të shqiptarëve, vizionin e tyre, shpirtin e pamposhtur të popullit opozitar. Të dashur miq, këto ditë që na ndajnë, është jetike që secili prej nesh të ulet rrafsh, të bisedojë me çdo qytetar, pavarësisht nga bindjet e tij politike. Të bashkohemi, të bisedojmë me çdo intelektual, pavarësisht nga qëndrimet e tij, të dalë nga konformizmi, të mos harrojë se konformizmi është sëmundja më e tmerrshme e një intelektuali, se konformizmi Nuk i lejon atij të përmbushë misionin e madh para qytetarëve, para popullit të tij. Të bëjmë gjithçka për një front të vërtetë opozitar, i cili të përmbysë diktaturën e autokratit, e kleptokratit, Edi Rama, narkodiktatorit të parë dhe të vetëm në Europë. I bëj thirrje të rinjve të ngrihen në lartësinë e misionit të tyre të shenjtë, hyjnor, gjenerata e tyre është gjenerata e misioneve të mëdha, gjenerata e tyre po përmbys diktatura dhe epoka, ndaj dhe ftoj çdo të ri të këtij vendi të ngrihet në lartësinë e idealeve të tij dhe me guximin, energjinë, të bëjnë çdo gjë për largimin e këtij regjimi armiqësor ndaj shqiptarëve. Çdo ditë, çdo ditë, mediat njoftojnë për skandale, super skandale. Çdo ditë njoftohet, njoftohen se vendimet në Shqipëri marrin kartelet e drogës, se qeveria punon për pasurimin e saj, punon për pasurimin e karteleve, varfërinë dhe mjerimin e qytetarëve. Ka ardhë koha qeveria të përballet me zemërimin e qytetarëve. Ka ardhë koha qeveria të ndëshkohet me zemërimin e qytetarëve. Ndaj dhe, ndaj dhe ju ftoj të bëjmë gjithçka. Për një proces, për një kryengritje paqësore, për një revolucion të ri, i cili do të fshijë nga harta e Shqipërisë narkodiktaturën e Enver Hoxhës, do shndërrojë Shqipërinë në vendin e bekuar të qytetarëve të ndershëm punëtorë të aftë, në vendin e qytetarëve që e duan dhe ndërtojnë të ardhmen e tyre në Shqipëri. Rroftë Shqipëria, rrofshi ju, rroftë populli.